Mbaj distancë. Dhe Saliun është gjithë populli kësaj radhe. Edhe ka për ta fituar. Se është me Donald Trumpin. Më fal, me kë është? Donaldin. A të lum. Donald, jo Donaldin. a? Ashtu. Donaldin. Apo Donald Donaldin. Trumpin. A, ashtu. Edhe kemi fitore të sigurt. Tani se Edi Rama pretendon se nesër do ketë fushat më të madhe. Çfarë do i Qa fushat me madhe më. Qa fushat me madhe më. Iku ngeli ora atia. thuash? Ngeli ora. Po. I ngeli ora. Gjë tjetër do i thuash? Po të t'i them. Ha, Ta lërë me mirë kuptim se çdo gjë ka marrë fund. a, okej. Tani, ai o fiton o shpun. Pa tjetër, bile është vonuar shumë. Është vonuar. Është vonuar shumë. Me gjithë ujitën e tija. Po sikur largo Zot humbët. Largo Zot. Do ikin nuk do gelet kem. Jo, jo. Jo, Ju po lutem, kemi atë babaxhanin e botës. të gjithë. Dhe edhe një herë. Të fitojmë.